Bashkia e Lezhë, në bashkëpunim me institucionet vendore, Pallatin e Kulturës, Qendrën Kulturore të Fëmijëve Gjergjlasaj dhe shkollat, organizoi veprimtari të ndryshme me rastin e 12 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. E shkolla nënvjeçare Kosova, qyteti i Lezhë, që hapi si pare në këtyre veprimtarive duke dhënë një koncert artistik me tematikë Sot ka fest Kosova. Në dekorin e skenës është shkruar: Shqipëri dhe Kosovë jemi një. Këngët, vallët dhe recitimet e nxënësve të kësaj shkolle, duke u turpitur nga të pranishmit, u fokusuan në përpjekjet shekullore e luftrat e drejta që ka bërë populli kosovar dhe mbështetja ndërkombëtare që ka patur ai në çlirimin nga okupatori serb dhe fitoren e pavarësisë. Përshëndetje në emër të nxënësve dhe mësuesve të shkollës nënvjeçare Kosova, drejtoresha Shota Bruçaj. Ju përshëndes gjithëve dhe mirë se erdhe të na nderoni në këtë festë që ndër vite ka marrë emrin festa e shkollës sonë. Përveç faktin se në vitin 2006 më vjen mirë që përfeki sot e shkollat e ka qenë kryetar bashkie, me vendim të Këshillit Bashkiak i ka dhënë emrin shkollës sonë. Ishin të pranishëm në këtë koncert kreu i bashkisë Perëndreu dhe prefekti i qarkut Lezhë Gjok Jaku. Si në qytetin e Lezhës, veprimtaritë të tilla kushtuar Kosovës u organizuan në mjedise kulturore edhe në njësitë administrative.